FFM-ja ka bërë të gjitha përgatitjet e duhura për fillim të mbarë të kampionatit 2023-2024 në ligën e parë të futbollit vendor. Të gjitha ekipet në merkaton verore kanë sjellë prurje të reja, aqë sa kanë pasur nevojë dhe mundësi, duke u bazuar në përgatitjet e ekipeve dhe përforcimet e bëra, dhe në këtë kampionat favorit mund të konsiderohet Struga Trimlum, Shkëndija, Akademia Brera Strumic dhe Rabotnički. Por nuk përjashtohet të ketë edhe ndonjë befasi tjetër, ku dihet se pas dy ditëve në elitë është kthyer edhe Vardari. Trajneri Shkëndijës thotë se të gjitha skuadrat kanë bërë lëvizje të mjaftueshme. Nuk diskutohet, këtu ka çdo skuadër ka objektivin e vet, qëllimet e veta. Këtë do t'ja lëmë skuadrës e cila ka dalur vitin e kaluar kampion, ajo është Struga, por nuk diskutohet, ne futemi në kampionat dhe do t'jemi skuadrë realisht e fortë për çdo kundështar, nuk do ta anashkaloj këtu është Shkupi, skuadra e Rabotnićit ka bërë mjaft lëvizje, gjithashtu dhe skuadra Pandevit, por nuk do të kisha lënë asnjë skuadër anash, sepse çdo skuadër ka qëllimin e vet, objektivin e vet, kanë bërë lëvizje të mjaftueshme në skuadër reagimet e tyre. Komisioni për delegimin e refereve tani më ka publikuar emrat e arbitrave që do të ndajnë drejtësinë në xhiron e parë. Të gjitha ndeshjet fillojnë në orën 17:00. Takojnë Struga Trimlum Gostivari, Voska Sport Shkëndija, Akademia Brera Vardari, Tikfeshi Makedonia Gjorqe Petrov, Bregallnica Sileksi, ndërsa ndeshja Rabotnički Shkupi zhvillohet të hënën në Maxhari.